Kësaj patrullet të policisë veç patrullimit me radar i doli edhe një punë. Dy persona me një vetur të tipit Renault Clio nuk ju binden urdhrit të forcave të rendit për të ndalur në pikën e kontrollit policor, pasi të kaluan shpejtësinë derisa po tonin rrugës nga Milosheva për në Obilish. Ata tentuan të ikin në drejtim të shtetit, por e pësuan. Tentativa për ta shmangur policinë bëri që ata të vet aksidentohen. Megjithatë shpëtuan. Duke braktisur automjetin, ata u larguan në drejtim të rrugës ku vendi arbrit, por u arrestuan. Sipas komandantit të stacionit policor në Obilish, Sejdi Zeqiri, të prangosurit janë emra të njohur për policinë. Personat e dyshuar janë të njohur për stacionin policor Obilish, po edhe për njësi tjera relevante, të njohur për vepra të ndryshme penale, plaçkitje, grabitje, përdorimi substancave narkotike dhe vepra tjera të ndryshme. Zeqiri tregoi se brenda veturës u gjet edhe një sasi e substancave narkotike. Gjendet një sasi e konsiderueshme e substancave narkotike që dyshohet të jetë marihuan. Pas arrestimit, aty erdhen edhe një sitje të antidrogës së bashku me forenzikën, të cilët bënë edhe ekzaminimin e vendit të ngjarjes.